Να ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Nëse i keni këto dhimbje, dijeni se e po u shkakton telefoni. Vertikalizimi i vertebrave. Këto quhen ndryshe probleme muskuloskeletike dhe telefonat janë duke u kthyer në një problem të përhershëm për ne. Nëse ju e mbani kokën ulur për të lexuar në ekranin e telefonit, në trupin tuaj ndodh ndërkohë vertikalizimi i vertebrave. Kjo ndodh sipas fizioterapistes kur anohet koka për të parë sa më mirë telefonin. Kur ky pozicion bëhet për një kohë të gjatë, përdorusit mund të kenë dhimbje shpatule, qafe dhe dhimbje të forta koke. Këto quhen ndryshe probleme muskuloskeletike dhe telefonat janë duke u kthyer në një problem të përhershëm. Nëse ju e mbani kokën ulur për të lexuar në ekranin e telefonit, në trupin tuaj ndodh ndërkohë vertikalizimi i vertebrave, pra qafa humbet harkun e saj natyral. Një gjë e tillë krijon tension të tepruar tek shpatulla dhe në qafë, shpjegon fizioterapiste Balla. Pasojat shfaqen tek shumica përdoruesve, por janë më të theksuara tek ata që qëndrojnë përpara kompjuterit. Por si mund ta parandalojmë këto deformime? Ja disa këshilla të thjeshta, të cilat mund t'i ndiqni për të shmangur pasojat. Shkruani mesazhe të shkurtra. Gjeni kohë për të pushuar duar dhe pjesët e tjera të trupit dhe pozicionet të detyruara. Kur jeni duke kthyer një përgjigje të gjatë në telefon, atëherë kalojeni telefonin nga një dorë në tjetrën. Mbajeni telefonin tuaj celular në nivelin e syve sa më shumë të jetë mundur. E njëta gjë vlen për të gjitha llojet e ekraneve. Përdoreni pajisjet me zgjuarsi. Shmangni mbajtjen e telefonit mes qafës dhe shpatullave kur jeni duke biseduar. Shihni të paktën 20 metra larg çdo 20 minuta për të rifokusuar syt tuaj. Kijeni parasysh zgjedhje një ekrani më të madh që redukton rrezikun e lodhjes së syve. Për të parandaluar dëme si për veten ashtu dhe për të tjerët, bëni kujdes kur jeni në timon ose ecni në rrugë. Një ndihmë për ata njerëz që vuajnë nga dhimbja kronike do të ishte një konsult me fizioterapistin. Ata mund t'ju ofrojnë terapi manuale dhe fizike për lehtësimin e tyre. Lini komentin tuaj më poshtë dhe mos harroni të na bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube.